Ligji dekriminalizimit, i cili duhet të penalizonte dhe dënonte të gjitha ata zyrtarë, subjekte të këtij ligji, të cilët kanë shehur dënimet në formularin e dekriminalizimit, duket që në Korçë ka dështuar. Zyrtarët e administratës publike ose të zgjedhur vendor, të cilët janë proceduar nga Prokuroria e Korçës për fshehjen e dënimeve në formularin e dekriminalizimit, janë shpallur të pafajshëm me vendim të formës së prerë. Ligji i dekriminalizimit është zbatuar në mënyra të ndryshme nga organet e sistemit të drejtësisë në Korçë. Prokuroria ka dërguar për gjykim 10 raste të zyrtarëve të cilët nuk kishin deklaruar penalitetet e marra ndër vita, logjikë e cila është mbështetur nga gjykata e shkallës së parë, e cila i ka deklaruar fajtor, duke dhënë dënime që fillojnë nga 6 muaj, por gjykata e apelit ka mbajtur qendrim të ndryshëm, duke i prishur të gjitha vendimet e shkallës së parë dhe duke i shpallur të pafajshëm zyrtarët e proceduar në kuadër të ligjit të dekriminalizimit. Avokati Nevzat Tarelli konstaton keq zbatim dhe keq interpretim të ligjit të dekriminalizimit nga prokuroria dhe gjykata e shkallës së parë. Sipas argumenteve të tij, rastet e fshehjes së dënimeve në formular kanë qenë për vepra penale, të cilat ligji i dekriminalizimit nuk i përfshin dhe penalizon. Pak të unë nga praktika kam pas disa rastet mija, ku janë proceduar penalisht nga prokuroria e rrethit gjyqësor Korçë, çështjet janë dërguar për gjykim. Në gjitha rastet gjykata e shkallës së parë ka dhënë fajësi. Ndërkohë që rastet janë ankimuar në gjykatën e apelit pikërisht për dy arsye. Së pari sepse rastet e fshehura ose po e them në thonjë zë fjalën e fshehura, po të mos deklaruara në formularin për deklarimin që subjektet e ligjit nr. 135 ishin detyruar të bënin, kanë qenë për vepra penale, të cilat në thelb ligji për dekriminalizimin nuk i prek dhe nuk i penalizon. Nga ana tjetër, formulari i dekriminalizimit është kontradiktor dhe i paqartë, duke e tejkaluar logjikën e ligjit. Vetë formulari kishte tejkaluar kompetencat ose kishte kaluar logjikën e ligjit. Formulari si akt nën ligjor i ndjer me vendimin nr. 77 të kuvendit, në zbatim të ligjit për dekriminalizimin kishte parashikuar edhe këto situata që ishin në mënyrë absurde, sepse ai formular si çdo akt tjetër nën ligjor kishte vetëm përdorimin dhe daljen në funksion të këtij ligji. Kur ligji nuk e parashikon penalizimin, si mund të penalizojë një subjekt formularit, që është një akt nënligjor? Kjo ka ardhur edhe për shkak të formulimit të keq formularit, me handikape brenda vetes, shpeshherë kontradiktore në këto dhe që prodhonin paqartësi. Gjykata e apelit të Korçës ka konsoliduar praktikën, duke e deklaruar të pafajshëm zyrtarë të cilët nuk kishin deklaruar në formular dënimet, të cilat vetë ligji i dekriminalizimit nuk i përfshin, duke e detyruar organin e akuzës të ndërpres procedimin e zyrtarëve mbi këto argumenta.